Biblioteka Marin Barleti ishte mikpritse e klubit të shkrimtarëve në bashkëpunim me shoqatën atdhetare Dugajgjini, të cilët kanë organizuar prezantimin e dy librave, Burrat Vdiqën, Rofshin Grat dhe Zoja e Berishës, të autorit Prelë Milani. Ky organizim erdhi në kuadër të muajit të letërsisë. Në lidhje me pronovimin e librave që po bëhet sot, janë dy libra të shkruar në kohë të ndryshme, po vitet e fundit, dy libra dhe më të fundit. Njëri është me satira politika shoqërore, Burrat Vdiqën dhe Rofshin Grat, kurse tjetri është një studim letrar, një studim etnografik i shkruar në formë të letrarizuar dhe titullohet Zoja e Berishës. Të dy titujt e librave janë tituj metaforik. Satirat janë politiko-shoqërore me tematikë gjerë, si që kam trajtuar dhe në librat e me pashën, por parën nga një kënë tjetër vështrimit. Nuk është një titull as demaskuës, as përqeshës për borat, por është fatkeqësi që në politikën shqiptare nuk kemi borra. Libri tjetër trajton temën e festave të fiseve të maleve të veriut të Shqipërisë katolike, ku se cili fisë ka pasur një fest të veçanë si quhet partani fistit në gjuhë liturgjike, edhe kjo fest ka qenë shumë popullore, me mitësi të male, me lojra popullore, spikaste veshja, veshjet popullore, edhe pasyruan gjithë botën shpirtërore dhe kulturore të malësive të veriut që nga Shkodra, Puka, Mirdita, Malësia Male, e të tjerë. Të pranishëm në këtë aktivitet, ishin autorë shkrimtarë të ndryshëm, por nuk mungoi drejtori i bibliotekës Marin Barleti, zoti Gjovalin Çuni, shkrimtarja Mimoza Reçvelaj dhe kryetari i shoqatës së shkrimtarëve në Shkodër, zoti Skënder Temali.